Dalim pak tek pjesa e internetit. Çfarë ndodh me rrjetet sociale? Çfarë ndodh në Shqipëri me rrjetet sociale? Sa kërcënime ka, sa denoncime ka për kërcënime, për shantazhe? A si janë ato shifra, nëse mund ta thonë gjithë shifrat e kërcënimeve, bullizimeve, sa vetë denoncime kanë bërë qytetarët? Të jem realiste dhe ta them shumë haptazi, jemi një katastrofe vërtet. Mm-hmm. Që do të thot, ne faktikisht në shkurt të 2024 tashmë do të bëjmë të gjithë raportimin ton të vitit 2023 të një vitit të plot, por nga ato informacione paraprake mund të them që gjua urrejtjes dhe bullizmi, kërcënimet, shantazhet përmbajnë format kryesore të dhunës online. Përgjithsisht është TikTok-u ai që përmban numrin më të lartë të çdo raportimi. Sigurisht edhe Meta nuk ngelet nga mbrapa, por TikTok-u e ka shumë më të lartë. Meta, përgjithë është Facebook-u dhe Instagram-i se Facebook dhe Instagram është e vërtet, po. Kështu që le të jemi shumë rigoroz ndaj fenomenit TikTok, të cilët duhet i përqendrojmë një vëmendje edhe më të madhe të përdorimit apo mos përdorimit, sepse edhe kjo është një tjetër pikpyetje që unë si profesioniste, por edhe në mënyrë shumë personale, jam absolutisht kundër përdorimit të TikTok, sepse nuk po edukon dhe nuk po shfaq kulturë, po shfaq vetëm arrogancë dhe një element jo fort pozitiv në shoqërinë tonë, pra nuk mëson, por që mëson, nëse mund ta them në thonjza këtë. Fakti që neve kemi një humbje jetë na tregon shumë mirë që TikTok-u, por edhe rrjetet sociale, por edhe dhuna online është tashmë një prioritet që duhet marrë në nivel kombëtar, duke nisur edhe që nga ligjet, se më duhet të përmend edhe domosdoshmërinë e forcimit të ligjeve, pak më përpara në fakt lexova edhe nga kryetarja e kuvendit zonja Nikola që përmendi se duhet të forcohen dhe të formohen ligje të reja që mbron viktimat dhe të dënoj njësoj siç edhe në dhunën fizike verbale dhe jo verbale reale, pra në jetën e përditshmërisë keqbërësit dhe grabëqarët, por pse duhet ta bëjmë tani? Pse duhet të kishim një shembull të tillë, pse duhet të jenë fëmijë që vajtojnë humbjen e nënës së tyre, ndoshta prindër që vajtojnë vajzën e tyre dhe një marrëdhënie e gjatë sociale për personin fjalë dhe gjithë Shqipërinë, sepse kjo është një këmban alarmi në fakt për të gjithë neve, jo vetëm për familjarët e së ndjerës.